Ma jepni emrin e kryetarit të kryeqytetit të Tiranës. 10 9 8 Nuk e di 7 zotin. 6 5 4 A kena drejt me Tre. përgjigje na? 2 1. Qetësi? Emri? Keni Më duk përgjigje. si Ariona. Erion Veliu e kam buar jara, kjo do të Arian Konomi. Unë e di kush është, po e gjukta të haj. Jo, jo, ai kush është? Okej. Ilir Meta me so e di jona. Jo, e di Kush? Rama është. I Tiranës, ha? E di Rama. Kryetari i Tiranës e ka emrin? Ilir Meta. Ilir Meta ti? I Tiranës. E ka mu knaqë, ka mu knaqë Instagrami gjero me qëta, imagjinoje ti. Kush e ka emrin? Unë e di kush është, po s'flas. Sa ja u thash, bro, Erion Veliu, sa ja u thash, mëre, sa ja u thash. Edi Rama. Arion Veliu. Nëna, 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 okej. Okej, jeni gati për pyetjen e dytë? Po shaka pak. Pyetja e dytë është për juve. A jepi ma shpejt, jepi. Shkronja Zh. Po. Bën pjesë të bashkëtingëllorët apo të zanoret? 5. Te bashk. Bash. Të çka? Te bashk. Bash tingëllorët o kik. Bravo! A një gati jo? Okej. Shkronja K. Bën pjesë të zanoret apo të bashkëtingëllorët? 10 9 Bash tingëllorët. Bravo! Një me një. Një me një. Edhe pyetja para se me kalu, pyetja e fundit para se me kalu tek këngët. Kush e fiton me vëmendje? Është pyetje logjike. Jepi edhe. Cili për juve do të më më përgjigj? Okej, po nisim me juve. Janë dy korita që ne i kemi. Her janë të njoma, e her janë të thata. Po pineve, që shu po është prapa skene këtu, krejt i kishim të pastërta. Për juve treve. Janë dy korita që ne i kemi. Her janë të njoma e her janë të thata, po prej neve gjithë i kishim të pastërta. Na, që të që qena. Dhe më thonë, Oh. jo tiri aty. Jo tre. Me bo mi ju ka dhukë të një ja marrin shpërblimin, ka dalë. Okej, okej. Janë dy korita që ne i kemi. Her janë të njoma, e her janë të thata, por si për çudi na i paskën pastërta. Hap që. Hund? A janë hund apo s'janë? Janë apo s'janë? Janë apo s'janë? Janë pra. Janë. Verës janë Mos flet, mos Njoma, njoma. Dimrit janë gabim e kena. Çe? Se verës janë thata, e Ah, dimrit okej, janë okej, njoma. okej. Nëse Po ço gabim i vogël. Përgjigje unë, po ki. Okej, jeni 2 me 1. Për neve, për neve. Për ta. Jo, pse për të? Jo se ta Qëllu thanë më unë. kik. Ja, ja. Ja, ja, ja. Okej, Po ne. e kanë ata. Ta, e ka qëllu, e ka qëllu Atilla. Okej, pyetja për juve është kjo. Por më hajde jepi. Dhe qeni me vëmendje se keni pak vështirë. Okej. Kur kryet marrëdhënia mes kalit dhe magaricës, kush vjen? Vjen koli. Jo, Skryet marrëdhënie se kjo koli, kjo magaric. gabim se kryet. Pse shkryhet? Koli me pelën, o kik. Po çfarë tate që është? Jo, jo, Koli me kryet. magaricën. Kur bëhet marrëdhënia mes kalit, Del gomori. jo, Ja, më, ai fol, fol. 10, më pas ka një të jo, 10, Kemi mojtë të gjysori, ja mojtë, Nënt. po prit. 8, Mos kryet kur e morrin magorin për punë që atëre e zesit lirë magaricën e i jo pra, Pse jo? O kik. Ta na të keshme dhe në fund ju. e gjetët. Merre fol, do, merre. Po po merre fol, fere, merre fol. Nëse fol, nëse ki për Po po, do kalojmë në di, veç ta marrim. Thuaj vlla, çka thuje? Ja moze o ja gomor. Jo, okej? Kush është? Me lezi. Mushku. Po pra mushku, pra. 2-2 tash. Reali është 2-2 jena, se ma herët Humbët, humbët, humbët. me lezi thonë Juve të treve? e, Maqedoni i thonë e,